Një fenomen i rrezikshëm natyror ka rikthyer alarmin në fshatin Dëshiran të Bashkisë Belsh. Gropa karstike në thellësi të frikshme janë shfaqur pranë disa banesave, duke vënë në rrezik të drejtpërdrejtë jetën dhe sigurinë e banorëve. Sipas dëshmive të banorëve dhe burimeve nga pushteti vendor, disa nga gropat e krijuara kanë thellësi që varion nga 10 deri në 25 metra dhe gjerësi nga 1 deri në 3 metra. Ato janë formuar në mënyrë graduale gjatë 2-3 muajve të fundit, duke përpirë oborre, rrugë dytësore dhe sipërfaqe bujqësore. Një blok i të urbanimit ndodhet në afërsi të kësaj zone të fundosur, çka ka rritur panikun dhe pasigurinë e komunitetit lokal. Dumëria e një nga zonat më të veçanta gjeologjike në Shqipëri, shtrihet në një sipërfaqe përrej rreth 360 km2 dhe njihet për terrenin karstik që ka krijuar mbi 80 liçene natyrore. Procesi i tretjes së shkëmbimeve të gipsit dhe gëlqeres që vazhdon ende sot vjen të prodhojë pasoja të paparashikueshme për tokën dhe banorët. Ekspertët paralajmërojnë se ky fenomen mund të përkeqësohet për shkak të aktivitetit të nëndeshëm dhe kërkojnë monitorim të vazhdueshëm si dhe studime të thelluara për të vlerësuar ndikimin real mbi ndërtimet dhe jetën e njerëzve. Banorët e zonës shprehen të tmerruar dhe pa zgjidhje. Duhet na ndihmoni, por kjo është e rrezikshme. S'kemi ku ja marrim. Prandaj ne kërkojmë ndihmë nga shteti. Kjo është e gjithë. Vinë na ndihmojnë. Rrezikon nga shtëpia, po flem me frikën edhe. I me rrezik nga shtëpia se s'kemi ç'a të bëjmë. I me kërkojmë ndihmë nga shteti na kjo. Ç'a të bëjmë edhe? Ne kemi një problem, është bërë një grop këtu te ne. Edhe është 10 metra e thellë. Edhe është shumë e gjerë. Sa vjen kur bie shiret, kur ajo vjen edhe zgjerohet. Gjumi po bëjmë me frikë. Ne kërkojmë ndihmë që kjo grop të vinë dikush, ne specialistë ta shikojnë ç'a do bëhet. Fëmijët i kemi frikë se vinë dhe duan ta shikojnë edhe unë gjansin e diçka. Për kuriozitet duan të vinë këtu, po rrezikojnë dhe familjet, edhe fëmijët. Kjo po bën 2 muaj që është hapur, edhe sa vjen thellohet, edhe zgjerohet. Shtëpia ime është këtej matan, rrezikohet, edhe shtëpitë e tjera këtu rrezikohen. Nga të dhënat në terren, drejtues të pushtetit vendor të Belshit kanë bërritur në zonë dhe kanë bërë thirrje për evakuimin e menjëhershëm të familjeve më pranë gropave karstike. Por banorët theksojnë se nuk ka asnjë zgjidhje konkrete për strehim ose kompensim dhe kërkojnë ndërhyrje nga Instituti i Gjeoshkencave, Emergjencat Civile dhe strukturat qendrore shtetërore. Ndërsa fenomenet karstike janë të njohura në Dumresh, faqja e tyre pranë zonave të banuara është gjithmonë një sinjal alarmi. Monitorimi i situatës, ndërhyrja në kohë dhe transparenca ndaj publikut janë të domosdoshme për të shmangur pasojat e rënda.